Atëherë unë ju përshëndes gjithëve, ju falenderoj që keni ardhur. Sot jemi bashkë me disa prej trive, të cilët kuptohen sot për herë të parë aderojnë lidhjen demokratike të Kosovës, i bashkohen ekipit tonë, kështu për të kriju edhe një ekip të ri, këtë rast këshillin e trive cilët do të miren në promovimin e politikave rinore, dhe të cilët kuptohen do të punojnë gusht afër me zyrën e kryeministrit tashëm akademik Isa Mustafa. E kemi marrë si nismë të tillë, kuptohet me kërkesën e trive, edhe shumë tjerë janë të gatshëm që të bashkohen me ekipin tonë, për arsye se sot në Kosovë kemi 882.000 persona cilët arrin deri në moshën 26 vjeçare, e që vetëm një prej 13 prej tyre është i zonë më punë, kurse arsimi i lartë nuk arrin më shumë se 20%. Gjithashtu, tri tonë e kanë të pamundur që t'i krijojnë familjet e tyre të reja, për arsye se gjendja ekonomike është shumë e rënduar dhe gjendja gjithashtu e papunësisë është shumë e thellë. Sot bashkë me neve janë shumë të ri, cilë studiojnë apo i kanë përfundu studimet e nivelit master, cilë bashkohen me Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe të regu edhe aspiratat edhe motivet të tyre, unë eftoj edhe Albanin, i cilin e më të këti grupi të drejtore. Vendosë marë të Lidhjen Demokratike të Kosovës, arsye ndoshta më madhe është se Lidhja Demokratike të Kosovës është më e hapura prej të gjitha subjekteve tjera, të jemi më, ajo të themashtu ajo lidhja më afër qytetarëve, e cila të mundësoj kontakt me qytetarë, dhe do të jemi shumë afër sidomos politikat e trive dhe tritë të cilat ambicit e tyre, sidomos në politikë, ose diçka do të përpasuar në mënyrën më të mirë të mundshme. Po ne gjithmonë jemi të lumtur kur kemi tri që aderojnë në LDK, sepse dëshirojmë që bazën e LDK-s ta zgjerojmë përmes trive, kryesisht, edhe pse jemi shumë të hapur edhe për gjeneratat e tjera. Mirë po, problemet e rinisë janë problemet cilat e prekupojnë kryesi shoqërinë tonë dhe prekupojnë Lidhjen Demokratike, janë problemet punësimit, janë problemet studimeve, janë problemet e zhvillimit ekonomik, janë problemet e zhvillimit sportit, të kulturës, aty ku kemi tri më shumë, pra të një gjeneratët cila dherin moshën 26 vjetë përbën 52% populatës Kosovës. Ne këto probleme nuk mund të zgjidhim vetë pa pjesëmarrjen e drejtë për drejtë të trive, dhe dëshirojmë që tri të kemi nesër edhe pranë zyrave tona, në mënyrë që ata të konsultohen, të marrë mendimet e tyre dhe problemet e trive në të ardhmen të mos zgjidhen si probleme moshore, por zgjidhen si probleme integrale të shoqërisë, sonë. Ne do të mundohemi që vazhdimisht të krijojmë hapësirë më të madhe në vendimarrje për trit, të krijojmë hapësirë më të madhe që ata të japin mendimet dhe idetë e tyre për zgjidhjen e problemeve sociale dhe problemeve tjera ekonomike me cilat ne po ballafaqohemi, dhe që qeverisë arshme dhe demokratike të jetë qeverisë hapur për gjithë qytetarët, të jetë qeverisë për qytetarin dhe të jetë qeverisë e cila do të përpunësoj imazhin e përgjithshëm të vendit tonë edhe brenda, edhe jashtë, dhe këtë imazh më së miri do ta përmirësojnë edhe ta ndreshin trit. Ne besim bosh trive që të punojmë shumë, që atyre t'ju krijojmë lëvizjen e lirë në mënyrë që studimet e tyre të më të tjeshme t'i vazhdojnë ashtu si ata dëshirojnë edhe brenda vendit edhe jashtë, sepse këtu kemi të bëjmë me trit, për asaj kum pa biografitë e tyre që kryesisht ose i kanë kryer ose janë duke kryer studimet master dhe kanë nevojë që të vazhdojnë me studime dhe matutje jashtë të profileve dhe fushave të ndryshme që janë të shumë të nevojshme për zhvillimin tonë të ardhme. Vërtetë, unë kam theksuar se do të mundohemi maksimalisht që ta kemi një qeveri tre, edhe me moshë tre, edhe me shkollim bashkohor. Ta shumë nuk mund të aprej moshën, sepse nesër do të nëzini për fjale, por ju premtoj shumë që do të kemi një qeveri kryesisht tre, qeveri të përgatitur mirë dhe qeveri e cila duron edhe intensitetin e punës, edhe sfidat me cila do të ballafaqohet. Është një qeveri e cila nuk do të ketë lehtë në të ardhme, sepse kemi shumë probleme, por që duhet punoj shumë. Dhe unë kam po edhe në përvojën time dhe tanishme se ata që mund të adaptohen situatave, që jenë shumë elastik ndaj kërkesave
edhe qytetarëve dhe kërkesave të vendit janë trit në krahasim me moshat e tjera, sepse tek moshat e tjera është më vështirë adaptimi, karshi sfidave dhe detyrave që neve na presë. Tash në qofë se më pytni edhe për mu vetë, do të thëtë edhe unë do të mundohemi që dalë nga dalë, do të kryoj kushte që gjithë ne trive t'ja ullon punën që tri të vazhdojnë ma tuti. Atëherë ju falenderoj shumë që keni ardhë dhe dëshirojt kemi bashkëpunim të mirë. Falenderoj.